وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا فأما عباد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدى هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة Görüyorlar mezhebesi ta. Ama deyin ki tamam Allah razı olsun. Atıf eden de var. Zevbet ve prekliğin değil. Takoy. Atıf ki Allah bu imanlığı evzun da ruhuna direkt. Nuka kuş ki tüm bas. Zatı ki Allah razı olsun ki hümbet. Nuka kuş. Ki ta dayboy da ruhuna direkt. Direkt. Kurbesi kutis Allah bu cilde. Amin. Fakat. Zevbekime çok şey ki Profeti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Bir familetin de ruhuna Në shok të ti dhe një të apë të cilët ndjekin në dhe pasur në rrugë të ti dhe në ditë në nëmë. Në ratë pra, dusë në dhamë më dhore që në vetë mundë që falë të gjumë asot bashkë në ju. Në dusë në dhamë më dhore që të në resoj agjerimin tonë, dhe të në shkoj i badete tonë, alëgurime tonë, në këtë mujë të më dhoshu mundë të kërkuar të alëshu. Dhe të të mujë pra të kalahu, i mujë i shqepra vepra tonë dhe punë tonë të njëra të ngrinë sa më lartë e ka Allah i madhur dhe rësë më lartë në largohet nga gjunahet dhe nga gabime tonë dhe pa dashe pa për dashe me qimin e mujë Ramazan për të shqim edhe tema sot sot me përbëket rrët mujë dhe kuar të Ramazanit sot Allah vëzë vajtët أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخرى يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هدى Sot Allah vëzë vëqet, e ta jetë kërë anon, shëhru Ramadan e ndërë në nësi të nësi të fi në Kur'an. Pa të shimë dhe të besimtar, betot Allah vëzë vëqet, pra vëqet, e jetë kërë anon, shëhru Ramadan e ndërë në nësi të fi në Kur'an. Me të vërdet, pashë përgjumënit të mëndushum të këtë Ramazanit, në këtë muj, është muj, për muj, pra është muj, bëndësit, pra, ka zbritur, shpallë Dhe zbiti Muhammed sallallahu aleyhi sallam ku profet aleyhi sallam për disa vite e adhërat Allah në zëvajgjel do të tjenë si ku që është kërmuzi ti edhe vetë mundë për në shpetë një gjerar që të shikonë se ku që është kërmuz ku që është Allah i madhruar adhërat për në shpetë një gjerar edhe pikërisht në këtë shpetë në shpetë një gjerar ishën dhe ajetit e para të Koran të më lartë të cimë profetë Muhammed sallallahu aleyhi sallam ma më pra të Gjebrahimit me ndjekët Gjebrahimit dhe ishët rrët bilen ikra bismi rabbike ledhi i khala ajeti pare cimë pra jazbit kur Gjebrahimi e kushtoj profetën Muhammed sallallahu aleyhi sallam është të ngoj gjokës e ti dhe i tha ikra ledzo me emin e zotit të më cimë Kësha i ti parë, me të cimë pra Allahu së vëqen, i zbiti Muhammed sallallahu aleyhi vë sallam. Pra dhe, edhe nga ne, dhimë se pra të me këtë mujë, të mëllushë, të mujë si pra ka zbiti drita hynore, Kur'ani familjar, ullëzimi dhe dësturi pra i muslimanit, i cilë drejtojë në këtë jetë dhe në botën tjetë. Kur'ani familjar, pra dhe edhe gojë i muslimanit, Fjallë e muslimanë, dhe vizit e muslimanët, tjenë pra me Koranën të me lartë. Në shdo shpi,
të muslimanit të ndjohet fjallë Allahut Azza wa Jall, të përkujtohet Allahut Azza wa Jall, sepse pra është muishit, muhme si pra të përbit të përbit të mundar. Dhe për këtë profet Alihi Sallat Sallat, në ka pëshuupa, të pikrish me të mund, lërgohet muslimanit të nga shdo të jetin e thot, dhe të merë të përbet me lecimin e përbet Allahut Azza wa Jall, të lecimin e Kur'an të mundar. Sepse është mund, me të cilën ka zbërë Kur'an të mëllar, dhe muslimani pra du t'i përkëshohë pra vetëm Kur'an të mëllar, që këshu pra që muslimani t'i marë pra mjërësi e këti libër ka i të matë, në ka i në shirësho, libër u zhësë të muslimani, që muslimani së të parë pra u marë pra nga drita e Kur'an të mëllar. Shekë në Ramadan e dhe të kutë, Kur'an, rrëdhen dhe nasi, wa bejë i minë në rrëdhe dhe të këtë Kur'an pra, i cilë pra zbëjtë të mujë të shetë, pra është për ne, budet i nazi, është ullëzim për njerëzë, nuk ka ullëzim tjetër, qëfar do dhe dhe libër t'i në këtë botë, qëfar do dhe liqë të dalë në këtë botë, nuk mund të ozojt kush për njerëzë për në rrugën e drejtë, në rrugën që kërkon Allah o Zëveqel, që knaqë Allah në Zëveqel, që fiton që njëtën Allah o Zëveqel, nuk ka rrugë tjetër, përveç se në rrugën e Kur'anit, në udhëzimet e Kur'anit, në ajetin e Allahut subhanehu ve teala, ozër xhepa në Kur'an të mëdhat, dhe padyshim dhe në hadithe të profetit sallallahu alajhi wasallam, i cili pra na ka komentuar Kur'an të mëdhat, na ka shpjeguar pra se si pra duhet